për shëndetin zënë të dashur. Sot në kuadrë të lëndës së historisë për klasën e gjashtë, kemi para bërë të bëjmë një veprim të ari praktike për tri njësit e fundit mësimore, shtrirja dhe fisit i lire, bretria e nkelenve dhe taulandve dhe bretria ardjane dhe tardane. Të dashur në zënës, sot për ju kemi përgaditur një test ku ju do të vlerësën e një urit e juaja për njësit e kaluara. Ky test përmban 10 kërkesa dhe ju jeni të detyruar të shkruani ato në fletorët e juaja dhe pasi të jeni përgjigjur të dërgoni tek mesimdhënësit juaj. Kërkesa ju në parë është një pyetje. Që është e formuluar kështu: Cili ishte kufiri lindor i liris, Pra ju duhet të shkruani kufirin lindor të liris. Kërkesa ju në dytë është Identifikoni fiset që jetoni në e ferë, në mes këtyre alternativa, thunatet, moloset, libornet, thesprotet, kaonet, pajonet. Kërkisa ju në tretë është një fjali e formuluar. Këju dhe të caktoni se si është formuluar, sakt apo gabuar. Fjalia është kështu. Bretrit i lire ishen si një monarki sklavo pranore. Posti i monarkot ishte i tërshëgushëm. Brendra bretris qitetet ruanin dhe qeverisjen. Gjithën bretri kishte teritorin, kërë e qendren e saj. Kërkesa ju në katër është të identifikoni bretri në paracitor në hartë me në gjyrë të verpra dhe të përshkruani veqërit e saj. Pythja e pest është të formuluar kështë. Ko ishte e mbreti i par i një hori ljerë? Në në, glaukia, në në bë, agroni dhe në në cë, sirra. kemi edhe një fjali të formuluar kështë. Bretria e taulandve u formua nga ljongare. Kjo fjali është të formuluar sakt apo gabuar. Kërkesa ju në shtatë është të identifikoni personalitetin e fatë dhe përshkruani dhe e saj. Kërkesa ju në të është një pytje e formuluar kështë. Ku ju du të përgjigjin me shkrim. Cila atishën qytetet kryesore në Dardani? Pra shkruani qytetet kryesore në Dardani. Kërkesa ju në nënd është një pytje me tri alternativa. Ku kishte qendrën e vetë bretria e enkelejnve? Në në të rriturit rrëth liqinit të prispës, në bë të rriturit rrëth liqinit të uhrit, dhe në cë të rriturit rrëth liqinit të shkodrës. Dhe kërkesa ju në fundit është të identifikoni personalitetin e foto dhe përshkruani vequrit e tijë të dashur nxënës, kështë e tëra që kemi pregatitë për të përurit të sëtë të historisë. Miro pafshën dhe uret e tjera.